Maqedonia drejt zgjedhjeve me Amin të VMRO-s, BDI-s dhe PDSH-s. LSDM dhe Partisë Shqiptare jashtëparlamentare kontestojnë këtë plan të treshës. A do të krijohen kushte për shprehje të lirë të vullnetit të qytetarëve? Nëse jo, a do të bojkotojnë këto zgjedhje partitë jashtëparlamentare shqiptare? Cila është përgjigja e tyre ndaj ftesës së Zoran Zaevit për shpëtimin e Maqedonisë? Dhe që po ndodh me bashkëpunimin në frontin shqiptar jashtëparlamentar? Sonte në Klik Plus, Artan Dika nga RDK, Zeqiria Ibrahimi nga Besa dhe analistët Blerim Reka dhe Arben Ratkoceri. Në ndiqni.